Procesi i krijimit të organeve të vetingut bllokohet sërish. Të martën hyri në fuqi vendimi i parlamentit për kthimin e procesit të ngritjes së organeve që do të bëjnë vetingun, por pavarësisht kësaj, avokati i popullit ende nuk ka nisur nga puna. Sipas vendimit të parlamentit, avokati i popullit duhet të njoftonte kandidatët që të plotësonin dokumentacionin si dhe të rihapte garën për organet e vetingut, duke e lënë të interesuarve një javë kohë. Por avokati i popullit ende nuk ka bërë asnjë shpallje zyrtare në faqen e tij në internet. Burime pranë këtij institucioni bëjnë me dije se nuk ka mbërritur dokumentacioni i nevojshëm. Në këtë situatë paqartësie, duket se do të kemi një vonesë të re për fillimin e zbatimit të vetingut.